большой успех. На горах с однеле, спрессойте, кто до тебя армия, и никому то аритон. Trajneri partizanin nga Shqipëria, Enkele Lika, e vlerësojnë lart organizimin e këtij turneu. Ky ka qenë një ndër turnet më të bukur që kemi marrë pjesë, edhe pse kemi qenë turne ndërkombëtar si Spanjë, si Gjermani, si gjithë Europën, ka qenë një ndër të realizuarit më mirë